Një automjet në të cilin lëviste një 25-vjeçar u qellua me armë zjarri mbrëmjes së martës në Lezhë, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Ngjarja ndodhi rreth orës 22:30 minuta në lagjen Nën Tereza, ndërsa objekti i sulmit me armë ishte Eduard Pica, banues në këtë lagje. Sipas të dhënave, automjeti me targa A262R, me të cilin po lëviste Iriu, u qellua disa herë nga një person i cili u identifikua nga policia disa orë pas ngjarjes. Sipas Bluve, në lidhje dhe më ngjarje në shpallur në kërkim shtetasim inicialesh banues në Lezhë, ndërsa është sekuestruar dhe automjeti tip Benz i cili është përdorur nga autori i dyshuar. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur pas një konflikti të qastit për motive ende të paqarta. Ndërkohë, në drejtim të makinës së 25-vjeçarit u qelluas apo jashtë afruar banesës ku jetonte në lagjën Nën Tereza, por asnjë nga plumbat nuk e prekën të riun. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar disa gëzhoja, si dhe po vjen puna për sarimin e rrethanave të konfliktit që çoi deri në përdorimin e armës së zjarrit. Eduard Pica, i cili ishte objektiv i sulmit, rezulton të jetë arrestuar në shtator të vitit 2017 për një aksident me pasojë vdekjen e dy personave të ndodhur në aksin rrugor Fushkruj Thuman. Ndaj tij u ngrit akuza shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor dhe largim nga vendi i aksidentit, por rreth një vit pas ngjarjes u pushua procedimi penal ndaj tij dhe mori pafajsinë.